shkruan Ditmir Bushati. Në fjalimin përmbyllës të konferencës për të ardhmen e Europës në Strasburg, që përkoi me ditën e Europës, presidenti Francës Emmanuel Macron parashtroi vizionin e tij për themelimin e një komuniteti politik evropian, me bindjen se BE-ja nuk mund të mbetet në një afat të shkurtër platforma e vetme për të strukturuar kontinentin evropian. Një komunitet politik i tillë, sipas Macron, do të mundësonte shteteve demokratike europiane që besojnë në vlerat tona thelbësore, një hapësirë të re për bashkëpunim politik për çështjet e sigurisë, energjisë, transportit, investimeve në infrastrukturë dhe lëvizjen e lirë të njerëzve, veçanërisht të rinjve, pavarësisht skepticizmit dhe paqartësisë rreth synimeve të kësaj nisme, e cila në vetvete nuk është e re. Komuniteti politik evropian u miratua formalisht nga Këshilli Evropian në muajin qershor. Një propozim të ngjashëm për ish presidenti francez François Mitterrand në vigjilje të rënjes së murit të Berlinit. Krahas krijimit të Konfederatës Europiane, Mitterrand propozoi edhe krijimin e një banke të përbashkët për të gjitha shtetet europiane. Aso kohë, francezët i argumentuan propozimet e tyre si një përpjekje për të shmangur një zgjerim masiv dhe shumë të shpejtë të BE-s me shtetet të sapo dala nga zgjedha komuniste, i cili do të kishte vrarë projektin ende të prish të euros. Dhe për tek kësaj, shpresën për një Europë politike, krijimi i Bankës Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim sunonte të financonte nevojat e shteteve të Europës qendrore e lindore, ndërsa Konfederata Europiane shihej si një mundësi për të gjitha këto shtete për të marrë pjesë në ndërtimin politik dhe ushtarak të një Europë paqësore dhe të bashkuar. Ideja e Mitterrand nuk u pranua pjesërisht për shkak të kundërshtisë së SBA-s, që nuk dëshironte ndarje të reja në kontinent. Luftrat në ish Jugosllavi e gjetën të papërgatitur Europën në planin gjeopolitik. Do të mbetet e bashkëlirë në kujtesën e diplomacisë dhe gjeopolitikës. Qëndrimi i ministrit të jashtëm të Luksemburgut Jacques Poos në prag të shpërthimit të luftrave në ish Jugosllavi në muajin qershor të 91-shit. Ai bëri thirrje shteteve europiane që të merrin masat për të përgjigjur një krize që kërcënonte stabilitetin evropian, me bindjen se kjo është ora e Europës dhe jo ora e amerikanëve. Mirëpo angazhimi amerikan ishte vendimtar për ndalimin e konflikteve të përgjakshme në mes të Europës. Europa e përqendruar tek ndërtimi i politikës së euros u tregua e paaftë të vendoste theksin tek finalizimi i projektit të ribashkimit, që nisi me rënjen e murit të Berlinit, si një projekt në antitezë me luftrat dhe konfliktet e përgjakshme. Edhe në të shkuarën janë hedhur ide të ngjashme të cilat kanë synuar finalizimin e projektit politik të Europës. Kështu, në janar të vitit 2003, ish presidenti i Komisionit Evropian Romano Prodi propozoi krijimin e Unazës së miqve rreth të qark BE-s. Ky propozim, i cili synonte antarësimin e shteteve të Ballkanit Perëndimor në BE, në harkun kohor të një dekade, dhe njëkohësisht krijimin e Unazës së miqve rreth të qark një BE-je të zgjeruar, u parashtrua një vit para zgjerimit të madh të BE-s të vitit 2004 me shtetet e Europës Qendrore dhe Lindore. Një pjesë e këtyre propozimeve u trupëzua në agendën e Selaniku të vitit 2003, ku BE-ja u zotua për antarësimin e shteteve të Ballkanit Perëndimor në BE. Prodi e shihte Ballkanin si një lloj ure midis strategjisë së zgjerimit, drejtlindjes, dhe asaj që ai e quante politika e re e fqinjësisë. Përmes kësaj politike, do të krijojë një marrëdhënie solide me fqinjët e një BE-je të zgjeruar në një harg që do të shtrihej në Rusi, Ukrainë, Kaukaz dhe Moldavi, e deri në Marok, Tunizi dhe Gjetk. Nëse BE-ja do të dëshmonte vullnet politik për të jetësuar propozimet e Prodit, dhe pakta që mund të thuhet është se sot do të kishim një realitet tjetër në rajonin ton dhe një Europë më të sigurt. Paka shumë të njëjtën pikpamje parashtroi në fillim të pranverës edhe ish kryeministri italian Enrico Letta, i nxitur nga agresioni i Rusisë kundër Ukrainës. Ai propozoi krijimin e një konfederate europiane si një mundësi për konsolidimin e projektit evropian dhe transformimin e BE-s në një fuqi të vërtet gjeopolitike. Çfarë nuk është komuniteti politik evropian? Në kushtet kur komuniteti politik evropian është një nismë në zhvillim e sipër, fillimisht është e rëndësishme të kuptohet se çfarë nuk është e çfarë nuk synon kjo nismë. Shqetësimi kryesor nëse komuniteti politik evropian është një çmim ngushëllues për shtete që nuk do të antarësohen dot në BE, apo një platformë drejt antarësimit të plot, mori përgjigje nga vetë krerët e shteteve antare të BE-s. Sipas tyre, komuniteti politik evropian nuk është alternativë ndaj procesit të antarësimit në BE dhe as synon zëvendësimin e procesit të zgjerimit. Kjo gjë shihet qartë edhe tek formati i komunitetit politik evropian, me shtete që nuk synojnë antarësimin në BE, sikundër tek mjetet në dispozicion të kësaj nisme, që janë të ndryshme me ato të procesit të zgjerimit të BE-s. Komuniteti politik evropian nuk mund të zëvendësojë as organizatën për siguri dhe bashkëpunim në Europë, si mishërim institucional i rendit kontinental të sigurisë, e që tani është në një moment të jetë të vështirë, për shkak se parimet udhërfyese të saj, që kanë lidhje me mosndërhyrjen, sovranitetin dhe integritetin territorial të shteteve pjesëmarrëse, duken si një historie së kaluarës për shkak të imperializmit rus kundër Ukrainës. Gjithashtu, pa Rusinë dhe Bielorusinë, komuniteti politik evropian nuk mund të shërbejë si një mekanizëm apo platformë për përfundimin e luftës në Europë.
Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.